Një herë të merresh me politikë nuk është edhe shumë speciale, pasi që të gjithë shtresat e shoqërisë jemi të përfshirë në politikë. Për shembull, shko në kafene, 70 apo 80% e bisedës do të dëgjosh që flasin për politikë. Lëshon ekranet televizive, opinionistat që gjithmonë flasin për politikanët dhe për politikë. Dhe për juve në fakt, çfarë është politika? Dhe si bët hapin e parë? Si erdhët deri te përfshirja juaj në politikë? Fillimisht po pajtohem plotësisht me ty se tani të gjithë merrem në politikë dhe kjo është një fatkeqësi që të gjithë merremi në politikë dhe mendoj se këtu arrim pikrisht për shkak të asaj se nuk kemi arritur të krijojmë një jetë të mirëfillt, një mirëqenie të mirëfillt për qytetarët në mënyrë që ata të vazhdojnë me punët e tyre. Dhe politikanën ta kryen politikë, do të thotë politikanët të merren në politikë. Por ja që gjendem këtu dhe është e qartë se vendimet e mira për të zhvilluar një shtet mbaren nga politika. Konsideroj që gjithmonë njerëzit që kthehen nga mërgata kanë një dashuri, një dëmshuri tjetër për vendin. Ndoshta pse vuajtja dhe largësia ndikojnë, kështu që thash po më duket që ndoshta vendi duar është në aliancë dhe kuptohet edhe orientimi, pasi që orientimet e mia janë më shumë të qendrës së djathtë dhe kështu fillova në aliancë, duke vazhduar pastaj të zgjedhem kryetare aliancës së Gruas së Kosovës. Nën kryetare e partisë tani dhe në postet qeveritare, them në përgjegjësit qeveritare, kam qenë zëvendësministre në zhvillimin rajonal, dy javë kam qenë ministre, do të thotë ushtruese e detyrës, në një rrethon që erdhi vendi, dhe tani jam përsëri zëvendësministre në pushtetin lokal. Por, politika është një sfidë.